Do doja ta njësnim së bashku besart, duke të se partia demokratike nuk arriti da i gjende formullën e bashkimit për të dalë me një kandidat të vetëm edhe pse kishte e thirjet her pasershme nga ana e partiz demokratike zyrtare e përfajsuar nga zoti Ali Bejaj. Pse me ndoni se shkuam në këto kushte pra ku partia demokratike është endare për qarë në zgjedhje me dy kandidat. Pra një ku është koalicioni Meta berisha, që janë kandidatët e primareve, por nga nga tjetër edhe një piesë e kandidatve për kretar bashkije në disa prej bashkive nga Partia Demokratike Zyrtare. Atër, përsa ko themi nuk kishtë një bashkim, automatikisht kemi parasur që janë dy grupine. Që të kemi bashkim, duhet të, të egzistohi një vullnet i dy anshëm i të dy apalve, pra një vullnet i mirë për të patur një bashkim dhe në rrask konkret për dalju me një kandidat të përbashkët. Qovëse dhe i referohemi zhvillime në rend kronologjik nga ana Partijisë Demokratike nuk ka munguar në asë një moment vullneti për dalë me kandidatë të përbashkët. Kujtoj këtu takimet e Zotit Bardhi me Zotin Paloka, kujtoj këtu thirjet e Zotit Alibeje që e gjithë lista e kandidatëve të primarëve të dinë në blok në nësiglën e partisë demokratike, dhe së fundmi, kryesia, por dhe vetë në zonët të caktuar dhe vetë kandidatët që muan që në ato bashki ku egziston mundësia që bashkia të merët nga, nga, nga kandidati blokut të opozitar, që muan që mos të garojmë duke duke më thoi za prishur punë kandidatit në fjallë. Unë sho, fillimisht, do më thënë, nga që palet ishin të përfshira u pap, të përpshira dhe emocionalisht, u pa pak me dyshim kjo pjesë, por kjo vendimarje por unë sho që strukturat janë të relaksuara, janë nuk e kanë atë barën e përgjithsis dhe të thajtë, sepse Berisha është, politikanë është stekë e vjetër, në, para përgatit të terenin për shdo razë dhe për humbje dhe për fitore dhe për gjitha. Partia Demokratike do këthej në, në, në shënjester dhe në argument të humbjes së Zotit Berisha në raste hipotetike. Po, zotë i pse zgjodhi që në disa bashkit kishte përfajsues dhe në disa të tjera jo në pjesën më të madhe duhet të nuk ka kandidat për kretar bashkia, atër, por uh, edhe për kshilat bashkia. Uh, uh, Thirja që ka bërë uh, zotë Ali por dhe vullneti kërësis në tërsi ishte aty ku kandidat i dal nga primaret, uh, si themi është më i fort politikisht në aspektin në elektoral, ka njoje, ka, ka investuar uh, në atë zonë, ka një background politikë e tjera në radhë, që muan që mos të kemi në zonë tjera ku kemi kandiduar që kemi dalë me kandidat, e kemi vlerësuar që kandidati jonë është më potent në raport me atë të primarë. Mirë, të